Prandaj edhe janë me një pik dalim. Me gjithatë, une pak më shumë për parësi i dho Balkanit, pasi që e ka edhe ekipën që e ka ndërtu me vite më përpara. Kështu që për parësin matë madhe shëtë të ekipa e cila është ndërtu ndër vite, edhe të lojat të cilën veç ka fillu me marë vetën këto ndeshjet e fundit. Kështu që e shëtë Balkanin me një përparësi të vogën dhe i dritës. Okay, para se të kalujmë të ndeshja tjetër, Albin, për ty, pyetja e njëjtë, Balkani drita? Mendoj që drita ka mundësi më shumë. Okay. Unë mendoj nëse kalojnë afrimin deri në fund janë të barabartë me Balkanin. Çdo ndryshim që bojnë që bin trener për jashtë Kosovës, unë mendoj që kanë me dështu. E ki kalojnë për dritën? Unë mendoj për dritën, sepse... Pse ki që jam e folka shumë për dritën? Jo, bre, nuk është probleme, është probleme që 5 gjire kanë me. Çka mund me ndryshu treneri i ri që vjen? Ma mire një afrimi prap. Ma mire t'i besojnë këtiri trenerit që ka dhe ishtë,